Profesor, na tregat pak për historinë e kësaj shtëpijës ku gjendim i tash, e përmendët më herët që shtëpia e një kirurgut hebrej që ka jetu dhe ka punu këtu në Mitrovicë. Po, kjo shtëpi është shtëpi e cila ka qenë e kirurgut Nehem Shefajt, cili në vitin 1922, në 9 maj 1922 është përshkatu në banisë të Serbisë. Dhe i cili, do më thonë, është arrestu këtu nga forca Gjermane dhe është zbashku me grunën ti edhe me dy vajzat. Dy vajzat dhe gruja kanë shpëtu, edhe pse janë dërgu një herë në sajmishte, pastaj me një, sepse ato nuk kanë qenë hebreje, kanë qenë në periore zvicrane, dhe me një, pas një maltretimi shumë zotë kanë shpëtu. Mirë po, kjo shtëpi, si që thashtë dhe më herët, mundet, sepse kjo ka qenë një hebrej, një kirurg shumë i dashur nga popullë dhe shqiptarë, sepse kjo popullë shqiptarë ka qenë i pashkolluar dhe nuk ka pos asë një mjek të në të ku asë një mjek, mes dy luftave botërore, asë një mjek shqiptar nuk ka qenë, asë një kirurg ma dje. Dhe kë, pastaj i mjekon të shqiptarët, patriot në ndryshëm, Nazim Gafurin, për shumë, kë e ka shëru. Prej këtu nga kjo shtëpia ka përgadit bukën dhe ja ka dërgu sepse dëshironin sërbet që ta helmonin edhe në spital. Dhe kë e ka shpëtu. Pastaj kirurgu dhe kjo shtëpi ka peshtë vencan për popullin. Popullin ka rujt dhe ka përmen me krenari këtë shtëpi. Dhe kjo shtëpi mund që kroha shtëpisë e Zaferdeves të rekonstruohet për sëri, sepse është, më thonë, tash në një gjendje jo dhe është mirë, po të rekonstruohet dhe të bëhet një lloj muzeu për Holokaustin. Dhe çka ka të keqe këtu? Do të thonë, ne edhe në të kalumen, kur është shkatru konzulata ruse që si popull kemi qenë kundër vendosjes së konsullit rus Mitrovic, ne si historianë dhe si shoqat kemi reagu dhe kemi qenë kundër rënimit të asaj konsullate, sepse është mbamendje kolektive. Pastaj jemi edhe këto ditë fundit ka desh, do të thonë para një vit dy, është kanë dashur me rënë shtëpinë e armatës së shqut, që ka qenë edhe burg famkes për shqiptarët, por ne kemi qenë kundër, sepse është mbamendje kolektive dhe nuk duhet të shkatërrohet. Me qenë ashtu, popujt e ndryshëm në Evropë kishin me shkatërru Auschwitzin, në Nürnbergun, në Berlinin, gjitha kishin me shkatërru, sepse janë kampe famkese ku janë djeg njerës, po sot janë ato edhe shërbejnë për më shku me i vizitu. Edhe ne duhet me rujt, sepse pak kemi, se to pak se kemi duhet me rujt. A e përmendet që kishë qenë mirë që dhe kjo më rekonstruktu edhe me hina si monument më mbrojtje. A është bërë ndo njëherë kërkesë për autoritetet kosovare për këtë shtëpi? A janë në DNI ose është marrë ndonjëherë ndo një iniciativë për këtë objekt? Kjo është gabimi që është bërë, sepse ne tash, më thonë, të të shërben këj moment që institucionit të marrin në mbrojtje dhe të rekonstruojnë. Dhe të shërben këj moment, sepse ka pas kërkesa, por ju një ështu të, si me thonë, zyrtare. Tash mundimi ne, si shësat, ose mundit në shësat jetër Mitrovicës, ose është edhe grupi shësatat Mitrovicës që funksionon, edhe këtu ne në emën bashkë me ta do të bëjmë një kërkesë së shtetit të ndërmbrojtë dhe ta bëjmë një muzej për Holokaustin, sepse është interesume edhe lobby hebrej dhe jënë të interesume edhe ambasada tona që të bëjmë një muzej në Mitrovicë. Dhe këtu kishtë në si një obelisk i mirë, kishtë në si një obelisk që i përkujtojnë ata hebrej që jenë vronë në 1922 në këtë vend. Hebrejt e Mitrovicës jenë vronë në Serbi, sepse hebrejt e Mitrovicës nuk jenë vronë në Mitrovicë, përveç dë rëtyre që jenë vronë kazernë, të tjertë janë përshkatu, janë helmu me gas, me kamionë me gas, në Sajmishtën dhe Uratë dhe në Banicë, pas taj disa kanë i kanë depërtu në Bergen-Belsen.